Qereve do t'ju thoni kja rruga Allahu Gjelle Gjelalu, a ju dhe atë me drejtin shok. Teri kur ju ulemon të t'ju kaldoni muslimanve, se shka u ashtë teshe zez, ashtë teshe flist, ashtë mikrobi madh shok. Shka? Allahu Gjelle Gjelalu 4-5 herë në Kurani Kerime ka përdor fjallën shka? Kurani. Ka thonë, pa andartu kumë nërën të lëndha le aslaha ille lë ashka. Une kam pregadit një zjarë më nesër në të cilin vetëm shkavihi. Ja përdo me imi ta. Në ma anzëllëna alejke lë Kur'an e taha, ma anzëllëna alejke lë Kur'an e lë të shka. Unë të kam zhitë në të Kur'an mu bo shka. Fjallë a shka është fja arabe. Ashtë fjallë e fjallorit arab të pasër vetër, ashtë i marën për fjallës, ashtë i marën për fjallës shaka. Në fjallës shaka e shumë kur janë shki, kanë thonu lë haqalar të kërë, dhe kanë përdur këta, së kur shka kanë përdur fjallën dua, fjallën abdes, fjallën namaz, fjallën sejde, fjallën lutje, fjallën haq, fjallën zekat, e kanë përdur e fjallën shka, për fjallës shaki, edhe për fjallës shumë shkije, e të shtu me rallë, tani në mëse në gjuhë se kanë për qëllim sëtë në spjegu kur gjo. E ju ulemot, deri kur ju, do t'ja spjegoni ulemove, muslimanve ju rrugën, a vetë për qim me ideje në shkavit, dhe një kura thu. Po ku kamara hosh, po ti shumë nga keve e gërthu, di shka në kohën e fundit, shumë je boj e gërë, kritikat e tua, shumë tash pra po i banë, a ka u lemon dë njën që përnojnë me shkavit, apo dë njën me evën të kalzoj si kush? Apo ki që e njën të kalzoj me evën? Po më një harë, këta mësë të kam dërta, si të dush një pilar me evën, si të dush piktu nga të me evën, pa e unë po venë mare, për një që për njën e po venë mare ispra. Abdusetari Sejid. Abdusetari Sejid e ka një shalë vlazni për një me, më të lak, hemen, edhe një kashore, edhe sa saqi i grave me të cilin në borë fekin, se saqi u borë ta maj ma se ajo gjakit në veqin, se në borë ka ven me borë gjakin e ma. Sa një saq u borë, ash muftia i vakotit Sirijës, për kejt Sirijës, interesanta, ma të dashmin shoq në dënjo, e ka pas Brezhnevit. Leonid Brezhnevit, shka ka pas kshila për në Siri me vazhdu i ka morë për Brezhnevit, kjo është argument një gjallë, kjo nuk ka iftira, kjo nuk ka iftira. A pas ka ulema, shka i pas kënë shkijet, shka pebaj kënë shallin e muslimonit, apo a i pas kënë zemrën e Brezhnevit, a pas, e për shka përdo, kishem bëla, pak ti përdo këta. Kjo a bëllë, Allah i Gjelle Gjelalu, që të rësen se kemi renin me thonë, o zëm, neve, ulemo, si t'jemi ulemo, edhe ato njërë shkatin ma pak se na, edhe ato njërë shkatin ma shumë se na, edhe gjemotin merenke, edhe haqijen, edhe jo haqijen, edhe plakin, edhe trivin, o Allah i marë, prej kësaj kursie të shenjë, prej ti veni të shenjë, këtë gjumon, këtë ditmove, po t'lutemi, që si t'kemi dhe një atom, dhe një grim, zvogël shkinisht në zemrën tonë, urdoj e poshtë, o zërë, urdoj e poshtë. Mështjese hiqë për jative të namo, si të këtë metë dhe një ka qërë pluhën se o zotë po e pranojnë se kerat, traktorat me drasa, me dipar drasa, pluhënit vetë që 50 vetë, veç neve i kanë shkarku, ne i kanë mushë u borit, shumë dhe e kanë shprasë të në, ne e pranojnë o zotë këtë, ama ti një mona që hiqë për i ti dheve o mështjese të namo. Tekët këtë drishë, në tekët njoni për neve të i dalë zotë, rrugës Allahu Gjelle Gjelaluhu vetë, tja spjegoje muslimanve edhe ti të njoftoje drejt për zdrejti në përmet jo dërgjavës, në përmet jo shtetit, drejt për zdrejti e me Kurani Kerimin, ti njoftoje me Allahu Gjelle Gjelaluhu se mo e pam gazepin, u lëdhëm mo, u dorëzum, ram kokër shpinës të ju kalzu muslimanve, do të him në vorë më doko të shumë shpejt prej mushknive të nëzef të atë kalun atë ju kalzu muslimanve, zotë ka dhe pengamer ka, a i muslimoni të bo mërëse edhe i gjimet ka. Allah, po mirë ba, po nëse dhja. Nëse dhim këtë funa, po nëse të njoftim, kemi pi gjimetit, kemi pasaport pi gjimetit, kemi izvot, certifikat, shka kemi pi gjimetit. Po e po shka ka nevoj mëra nërmet Allah, zëllë gjeralu edhe Rasulullah, të rësatu sramë, o sajtë vërtetet mëve, që atë femi i grobi më mashtin mi disë parë zotë. E njoni pineve të adhije se ka bo kofër,
apo kufër, sa musliman më njëherë, pia tjetë anena, kur thoje se Allah i përpara i gjimeti për mas. Edhe hish pa kontrol këta, mara vlavija, ashtë kjo deri dikone vërtet, ama flitët për huqimetin e anski umerit, o vlavija. Fjala është për Allah i në dhe pengamerin dhe shtetin e anski umerit. Shtetin e shka ka majtë e Bubakr, shtetin shka ka majtë e Smone dhe Alia. Jo shtetin shka Mak Ligurovi, o bura. Jo shtetin shka o dhe Islë Budan Milosevici, o bura. Jo shtetin shka o dhe Islë Hafëz Esedi, ashtë Allah i dhe qeveria për matë. Nuk ka imani jonë kështu, besimi jonë, dini jonë nuk ka kështu, o pura, o vlasnit ndershëm, o tri, o fleshë. Se nuk bën me krasu Allahu Gjelle Gjelalu me radhit Allahu Gjelle Gjelalu, dhe me radhit pegamerën a.s. më një armas me shtinë aseri. E pa, unë se di shka jo, se shpeshti Shamirin pra, e në aseri dhe Shamirin s'kanë dame heqë, asni ka qore s'kanë dame. Osni Mubareke edhe Shimon Perezi s'kanë dame asni kaqore, njoni edhe qetri janë njajt pa asni dalim heq. Ja thuti, kanë dalim, se aki përzot Bismillahirrahmanirrahim, që në fikarteri stëjke Bismillahirrahmanirrahim, ajnë kongresin e paches në David, në kam David, me sadatin, asfawa in gjene hulit selmi për gjene hleha. Karteri ase kënaj këta jetë atjare, kur ja prot delil sadatin 79, se Allah i ka thonë kuranin e ljuf, anë misë të muslimanve si të lipin paq edhe ju paq u duni me bo. Kja është ajet kurani kërin. Ua in gjena huli selmi fesnë aleha. A mësë nështë mësë mërë karteri vizën për gjenët se ka ditë këta jetë për menë. Që edhe shka të me thonë. Jo, lërgë. Asak.